Një statistike vogël fare, po aq sa apartamentet për cilat do flasim që gërvisht sipërfaqen e një realiteti për cilin do na duhet të pyesim si jetojnë shqiptarët dhe ku jetojnë shqiptarët në 2024. Kam një panel interesant për këtë çështje, në fakt për të kuptuar më shumë. Alemao Hoxha është me ne, konsulent imobiliar, nga këta që na e trefishojnë çmimin e shtëpive pa drejtësisht, megjithatë ata e kanë, s'kemi që i bëjmë më mëgjesë, e le më mëserdhe. Më mëgjesë, për shëndetje. Do doja të mirë prisja edhe Doris Madhin, ekspert e ekonomie, për të na përkthyer pak shqip-shqip këtë problematikën me shifrat, dhe nuk mund të mungoj edhe një këndvështrim sociologjik, si që na e ofronë Riz Dhamo. Më mëgjesë edhe për ju, mëserdhe. Mëngjes, mëngjes. Ta fillojmë nga kjo drama e gazonjeres, kam përshtypjen, do duhet të quaj, përveç hallit edhe aspektit financiar. Pse shqiptarët duket sikur jetojnë në të njëjtat sipërfaqe me kohën e verit, ndërkohë që nuk ndërtohet mos në kohën e verit? Atëherë, për pjesën e ndërtuese, unë mendoj që ata ndërtojnë sipas kërkesës. Kërkesa besoj është e tillë që nevojiten edhe pjesa e garzonjereve, për arsye mendoj unë për t'i dhënë me qira ose për t'i dhënë me qira ditore. Kjo besoj që është pjesa më e madhe e këtyre. Pastaj për hapësirat më të vogla, e them që përdoren nga persona apo individ, është në bazë të mundësive, mendoj unë. E qartë, cinik edhe klinik ishte këndvështrimi juaj, zoti Hoxha. Megjithatë, Madhi na krijoi pak një panoramë në fakt të shifrave. Nëse do shohim tregun, ça shohim nëpër rrugë, janë pallatet më dha e të bukura, po shohim statistikat, shqiptarët jetojnë nëpër kolibe praktikisht. Në fakt, kjo është ajo diferenca që bëhet ndërmjet asaj që mund t'i lejosh vetes dhe asaj që ke dëshirë të kesh në të ardhmen ose ndërron të kesh. Është një problem shumë kompleks, në fakt, sepse përsa i përket ndërtimeve të reja, ndërtimet të reja bazohen jo vetëm në standarde të reja, por mbi të gjitha në të ardhura, të cilat janë goxha të fryra krahasimisht me ato që sot shqiptarët mund t'i lejojnë vetes. Sigurisht që pjesa më e madhe e shqiptarëve vazhdon dhe jeton në të njëjtat kushte në të cilat jetonte edhe ashtu siç e përkufizuat ju në kohën e verit. Por në fakt edhe në ditët e sotshme kjo nuk është një dramë e madhe, por aq kohë sa ka një përllogaritje dhe unë do t'i referohem shifrave të një dekreti legjislativ të Republikës Italiane, por aq kohë sa nuk ka një studim shqiptar për këtë aspekt, i cili përcakton që metrat katror minimal për mërshenje në jetesës të një individi duhet jenë 14 metra katror, dhe të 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 kjo në fakt, ta që është, ta që është logaritë. Përfshirë këtu edhe të përfashët të bashkëta, pra në një panes, banjo, serviset pra banjo, apo të të kuzhino. Pas antarit të katër të familjes, të të kretë legislativ përcakton që metrat katror për person duhet jenë 10. Pra, i parë në të përmështrim, nuk jemi dhe aqëzi. E parë, pra, simisht, me ato që neve sot shikojmë, palatë si të dhe, metra 4 orë gati të exagjeruara, sigurisht që ka një diferencë në të madhe. Por, duhet kemi parasysh, sot, në Shqipëri, ka edhe një fryrje, ka një frutë të madhe të populativë, të i përket të çmimeve të banesave. Në fakt, unë besoj që ky është problemi themelor, që nuk i lejon shqiptarët të jetojnë kushte më të mira se tash. Shikojmë 10 vitet e fundit që kemi minimalisht një 3 fishik të postës për metër katror të sipërfaqeve të ndërtuara me përarsye tanie. Ka para të pastaj ato shqiptarë në fashe komerciale tregtare. Dhe pyetja ime është, a janë rritur mjaftueshëm të ardhurat e shqiptarëve për të përballuar të 3 apo 4% të tregut të 30 metër katror të tregut, pra. Nëse këtu ndodhe një çudi që s'ndodh asnjë treg. Rritet kërkesa, rritet oferta, po rritet dhe çmimi dhe vetëm të ardhurat ulën. Në fakt, ajo që shikoj më tepër unë në ditët e sotshme është më tepër se rritja kërkesës, është rritja ofertës. Po, e cila duhet qonte detyrimisht në një ulje të çmimit, për aq kohë sa kërkesa nuk është aq e madhe. Duhet kemi parasysh edhe diçka tjetër, që në një botë si kjo e sotmja, kaq frenetike, jo vetëm shqiptarët, por kushdo tjetër, më tepër shpinën ka kthyer në një hotel. Ne rrim më tepër jashtë shtëpisë se
brenda shtëpisë. Sigurisht. Kështu që dhe metrat katror që na duhen për të shfrytzuar nuk përbëjnë një problem madhor për neve. Në qartë. Problemi më i madh është ai përballojmë dot këto metra qofshin edhe 40 apo jo. Për ju këto të ndoshtrim shkoj. Për ju nuk i përballojmë dot të ndërkohë, dhamo. Jo, nuk i përballojmë dot absolutisht. Një shtëpi që deri dje ti e blije me një koll, një shtëpi me le të themi normale 60-70 metra katror, mos e tjetushme, që e blije me një çmim caktuar 400 euro apo 500 maksimumi për metër katror, do t'i blet minimalisht me trafishin e çmimit. Absolutisht, dhe absolutisht. Pagat sigurisht që nuk kanë ndryshuar. Çi do të thotë janë ulur nëse kemi inflacion? Absolutisht, absolutisht. Nëse shikojmë që dhe nuk janë indeksuar, pagat sigurisht që sot kanë një peshë shumë të vogël. E kuptoj. Dhamo. Pra si mirë të çmimet. Sociologja jonë për të na orientuar pak, çfarë lloj distopie sociale kemi në një vend ku nuk ke një shtëpi, një dimora, më pëlqen shumë fjala italiane dimora, një banesë dinjitoze. Në fakt, para se të nisë me përgjigjen e pyetjes tuaj, më lejoni t'i bashkojmë ngushëllimeve për Gerti Bogdanin sot. E vlerësoj. Një humbje për familjen, absolutisht për Partinë Demokratike, po mbi të gjitha për demokracinë e këtij vendi. Kështu që ngushëllimet ose biseda ime në fakt i referohet pikërisht të kësaj lloj humbje. Për të rikthyer përgjigjes tuaj, në fakt arsyet lidhen me disa faktorë, tre faktorët kryesorë janë faktorët historik, ekonomik dhe social. Mm-hmm. Nëse do të referohemi të parët, ne vim nga një trashëgimi e kaluar e periudhës komuniste dhe ti duhet ta dim që gjatë kësaj periudhe politikat e strehimit ishin të fokusuara kryesisht drejt politikave të centralizuara dhe urbanizimi i kësaj periudhe konsiderohesh në edhe për shkak të mënyrës kontrolli dhe një moria në faktorës tjerë politik, dekomodimi, sa më shumë individve në një hapsirë sa më të kufisuar. Kështu që kjo nuk mundëson të kryhimin apo të jeturit në apartamentet të mëdha. Edhe besoj se kjo lloj trashëgimie vazhdon në ende sot të strukturoj një pjesë konsiderueshme të banesave të cilët i referohet censusi. Elementi i dytë është rritja e popullsisë urbane. Nga 60% që ka qenë popullsia rurale, sot është diku te 20%. Çka do thotë që kjo pjesë e popullsisë nga zonat rurale është drejtuar drejt banesave në zonat urbane, kryesisht në Tiranë, sepse është ndoshta edhe qyteti më i mbipopulluar. Çfarë ka bërë kjo? Kjo ka bërë një kërkesë shumë të madhe të banesave në rritje që mirë banesës dhe pa mundësi për të siguruar një banesë dhe cila në kushtet e një hapsire të madhe do kërkon të më shumë pagesa. Elementi të rejtë i rëndësishëm është pikërisht kjo mungesa e përballueshmërisë së çmimeve për një apartament madh. Nuk besoj se ka ndonjë njerëz i cili nuk do të dëshiron të jetonte në një apartament madh. Shqetësim ose problem për këtë në fakt është pikërisht aftësia financiare kufizuar që ne kemi. Është ajo që u that dhe pak më përpara, çmimet e pasurive të paluajshme janë për të papërballueshme, sidomos në zona sekundur janë zonat më të kërkuara, veçanërisht Tirana, kështu që kjo çon në një zgjedhje të detyruar për një hapësirë më të kufizuar, e cila sigurisht është edhe ndoshta më e përballuar nga ana financiare për individet të cilët jetojnë në këtë vend. Individet me dhe po flasim këtu për individëve mesatare të mesme dhe të mesme të lartë, të cilët zgjedhin pikërisht një hapësirë të vogël. Element tjetër është tregu. Ne diskutuam pak dhe ekspertët, ne kemi një treg të pastabilizuar për sa i përket treguesve financiar dhe ekonomik. Dhe kur them të pastabilizuar, kjo lirshmëria në treg, në tregun e banesave dhe këto zhvillimet e banesave të reja, do thosh, këtyre apartamenteve dhe pallateve të reja, njësive të reja të banimit të cilat janë krijuar, kanë çuar dhe kanë orientuar tregun kryesisht drejt asaj që ne tham imobil Airbnb, banesat me qira ditore ose me qira kryesisht në thonjza e dim shpesh jepet banesa për të huaj. Kështu që edhe tregu i pasurive të valueshme ka një ndikim. Ajo që unë do të thosha ka diktuar gjitha këto në këto vitet e tranzicionit është planifikimi urban i dobët. Dhe kur flasë për planifikimi urban i dobët, ne kemi një kakofoni përsa i përket një qartësie të mirëfill urbane, infrastrukturore, të kushteve të banesës, së cilësisë tjetës në një dështim planifikimi. Në këtë... Tani, Alimau. Po. Dhe kemi... Nëse më lejoni, ju lutem Eris, do rikthehem te ju pikërisht edhe për çështjen e kulturës, por duhet të kuptoj pak dinamikën e tregut. Eksperti ekonomist na thotë që tregu është disfunksional.
Edhe një sociologë, po besoj kushdo qytetar, dallon një planifikim të dobët. E kuptoj. Kush po na e fut këtë çmim? Kush po na i kref legët? Agjencitë imobiliare, ndërtuesit, bashkia dhe shteti si korrupsion? Atëherë mendoj që këtë e vështirë kjo për ty, po. Jo, s'ka problem. Atëherë mendoj që tregu dhe kërkesa dhe oferta është ajo që e zotron këtë treg. Duke qenë se siç e than edhe sociologët që kanë ardhur shumë persona nga rrethet këtu në Tiranë dhe kërkojnë të blejnë një apartament, qoftë i vogël apo qoftë i madh, nuk kanë rëndësi kjo pjesë, sipas buxhetit të gjithë. Kjo e ka bërë që oferta të jetë më e madhe. Kjo ka bërë që të ketë nevojë më shumë për apartamente. Po ju thoni që ka më shumë kërkesë se ofertë? Po. Me 100.000 apartamente bosh? Apartamentet bosh, jo domosdoshmërisht janë apartamente që personat që i kanë nuk kanë mundësi që t'i mbajnë këto. Ata mund të jenë emigrant, ata mund të jenë persona me të ardhur shumë të larta që mund të kenë 2-3 ose më shumë apartamente dhe nuk kanë ndonjë interes për t'i dhënë me qira apo nuk kanë interes për t'i zhvilluar në një formë apo në një formë tjetër. Si është kërkesa e lartë kur, do të thonë, kush kërkon se shqiptari mesatar nuk ka mundësi t'i blejë këto apartamente? Edhe ata që merren me drogë pak janë. Unë nuk e di kush merret me drogë, por di të them që kërkesa është droga sheshit në këtë vend. E larguar. Nuk ke asnjë klient që merret me drogë? Nuk e di, nuk i pyes për, nuk i nuk i pyes ta, nuk i bën pagesat me bankë. Nuk është, nuk është puna ime. Pagesat të gjitha bëhen me bankë, patjetër. E kupton, dhe kjo pjesa është më e thjeshtë më për të kuptuar mendoj unë sepse nuk mund të bësh dot një transaksion pa pasur lekë në bankë. Po u duk varësja, 99% është lekë malli. Megjithatë, ju besoni se ka shumë kërkesë, po kërkesa është shumë e lartë sepse unë e shikoj vazhdimisht, mua telefoni më bie çdo ditë për kërkesë për apartamente të gjitha zonat e Tiranës, në të gjithë rivjerën e Shqipërisë. Ka gjithashtu do të shtoj që ka edhe klientë huaj italian shumica që kërkojnë banesa gjatë në rivjerën shqiptare, qoftë në Durrës, qoftë në Vlorë. Por ndërkohë nga ana tjetër shqiptarët jetojnë me 40 metra katror. Atëherë, kjo çështje është pak më e thellë, sepse si thamë që ne kemi apartamente që janë rreth 18% e apartamenteve janë nën 40 metra katror. Por siç e thashë në fillim, këto apartamente po zhvillohen. Pra, unë atë që shikoj sot në kantier. Jo, nuk flas për ato që punohen, flas ato ku banohen. Me familje të zakonshme shqiptare. Atëherë, kjo pjesë e thon po thon bash sipas mundësive. Mundësia është e tillë. Tani nuk mund të paragjykojmë ose e di që është hapësirë e vogël, e di që të gjithë donim të kishim hapësira më të mëdha si unë, si konsument imobiliar normal të një jete. Se nuk është se të gjithë do donim të kishim 5 banjo, mjaftojnë 2. Atëherë, kjo pjesë mendoj që është thjesht tregu është akoma në rritje, të gjithë janë duke marrë akoma shumë të ardhurat dhe të shkojnë. Të gjithë imobiliarët kanë një qëndrim dhe një besim gati fetar të tregu, por ekonomistët e kanë humbur këtë besim të tregu sepse në realitet nuk ekziston kjo kërkesë madhe të paktën për shqiptarin e zakonshëm apo jo Doris. Në fakt, faleminderit që e hapet të temën e ekonomisë, deri diku quhet brik këtu në Shqipëri, po unë do thoja ekonomisë të zezë, sepse besoj që shkaku kryesor, sepse kemi një fryrje të tejshme të çmimeve, një kërkesë ndoshta të madhe për ato njësi banimi të cilat në fund fare edhe nuk shfrytëzohen, po shërbejnë vetëm për frijuar një pasuri të paluajtshme që do rri aty dhe nuk do ta kontrollojë më njëri, përfshirë ato parat që janë investuar për këto lloj pasurish. Nëse sot jemi mbledhë në këtë panel për të folë për mundësit që një shqiptar i mesëm ka për të blerë një banimi i ndershëm, kur themi mesëm, nuk kuptoj dhe të ndershmin, pastaj ato të lartët nuk hynë më ke kjo kategoria, të në vështrimin tim. Mendoj që jemi në kushtet e asaj që thash pak më parë, jemi në kushtet e shpërthimit të një flutskët madhe spekulative, e cila ka rritur në mënyrë të tejshme çmimin për metër katror si për fasheve të banimit, dhe nuk kemi sot një përlogaritje eksakte të kësaj kostoje të kësaj si për fashje. Unë mendoj që brënda kësaj është rritur edhe ajo norma apo ajo fia që paguhet kundrejt autoriteteve që japin lejet e ndërtimit,
çka ka bërë që automatikisht të shtohet në çmimin përfundimtar për metër katror të këtyre njësive. Unë sot di nga eksperienca, nga bisedat që bëj, sidomos me persona të cilat sapo kanë shkuar një familje, që e kanë gati të pamundur që të blejnë një sipërfaqe tanimi me le të themi rreth 60-70 metra katror të banueshme. Por preferojnë dhe nuk mund të kundërshtoj këtu sotria i cili punon në tregun imobiliar, që të marrin shtëpia me qera. Në fakt është rritur në mënyrë të peskajshme kërkesa për qera, pasi nuk përdallojnë dot blerjen e një shtëpie. Dhe ndërkohë rrin në stok të gjitha ato banesat të cilat janë blerë me qëllim larjen, shplarjen dhe centrifugimin e parave të fisë. E qartë, me gjithë gjithë kjo larje, gjithë kjo shplarje, ta shplan pak edhe shoqërina, po jo, Eris? Në fakt duhet jemi të ndërgjeshëm që të pasur sot një banesë është një drejtë e cila mbrohet nga deklarata e drejtave të njeriut absolutisht nga Kushtetuta Shqiptare. Dhe pse është gjithë kjo mbrojtje? Mbrojtja është mbi rëndësinë që ka një banesë. Edhe kur themi që ka është e rëndësishme, themi që është elementi kryesor bazik i jetës. Dhe kur themi jetës, jo vetëm na mbron nga kushtet atmosferike të jashme, por na krijon atë që njihet si cilësia e jetës. Na krijon komoditetin, na krijon privatësinë të jetuarit në një shtëpi dhe na krijon mundësi dhe garanci për zhvillimin individual. Këto elemente lidhur drejt për drejt me cilësinë e jetës. Kur flasim për një banesë në kushte të mira, në një banesë të sigurt, ne flasim pikërisht për mirëqenien e individit dhe flasim për mundësinë dhe garancinë që ky individ të zhvillohet si nga aspekti social ashtu dhe nga aspekti ekonomik, duke garantuar një stabilitet përgjithshëm. Në vetvete të pasurit e një banese të mirë do të thotë një shëndet fizik dhe një shëndet mendor po aq dhe i mirë. Kështu që në këtë kuadër, nëse duam një shoqëri të zhvilluar dhe të stabilizuar, duhet pikërisht të sigurojmë këtë standardin bazik minimal të jetuarit, në mënyrë që banesa na ofrojë gjithë funksionet për cilat ajo është krijuar. Banesa nuk është vetëm një vend fjetjeje, banesa është një vend i cili të krijon mundësi për të punuar, të krijon mundësi për të arsimuar, do të thonë se cili nga individët e që jeton në një banesë duhet të ketë hapësirën e vetë personale për të zhvilluar në mënyrë individuale, por pa diskutim duhet të ketë tualete, duhet të ketë kushtet higjienos sanitare, të cilat mundson sa më pak dhe hapësirë të mjaftueshme në këto që të kryej funksionin për cilën është dhe që të kryejnë funksionet dhe sot me një zhvillim kaq të madh që ka shoqëria, funksionet jetese të secilit nga ne, sa vijnë dhe shtohen dhe kërkesat për një jetesë për plotësim funksionesh janë për herë më të larta, ndaj edhe e sipërfaqet e banimit tregojnë pikërisht nivelin dhe standardin. Duhet një element tjetër që mund ta vëmë në konsiderat, sa me zhvilluar që të jetë në shoqëri, aq më shumë metra katror kanë në dispozicion, aq më shumë hapësirë ka individi, hapësirë banimi kanë në dispozicion. Shifa me rridhën, shifë Shqiprin, ka e mjafton themi që sa shumë hapësirë në nevojitet për tjetuar. E qartë. Ndërko, Alema, cila është kërkesa më e shpejtë që ju bëjnë, jo ata që i blenë apartamentet për investim, po flasë familjet e zakonshme, qiftet e reja. Dhe si mund të bëjë për shembull 1500 euro metri katror në Astir, pa rrugë, pa shkollë, pa çerdhe, pa kopësht, pa spital dhe pa autobus? Dhe pa asgjë tjetër? Autobuzët janë. Këto të tjera janë in progress. Po të qartë, autobuzët janë në nazë të madhe. Në Astir, në autobus. Atëherë, kërkesa më e shpesh që ne kemi, sidomos nga çiftet e reja, janë kërkesë për apartament 1+1 që shkojnë rreth 65 deri në 75 metra katror. Është e vërtet që çmimet janë rritur, është e vërtet që në këtë zonë nuk ka spitale, nuk ka shkolla. Me aq informacion sa kam unë, janë disa që janë duke u ndërtuar, por dhe ato me problemet e veta, me vonesat e veta si shumë gjëra të tjera, duhet të thënë. Por që ky është vendi po deshe mirë, po s'deshe rri. Shiko, është diçka që duhet t'rregojmë pak më shumë vizionar për të ardhmen. Për të ardhmen, sepse e tashme e dim shumë mirë çfarë jemi. Nuk mund të bëjmë. Po mirë, legët ju i doni tani, pse duhet të mund të presë të ardhmen për shkakun? Por nëse ndoshta rrjedhimisht mendoj kush një shkollë të jetë aty, ku një spital dhe çdo gjë të jetë në këtë zonë,
Pra akseset që ofron zona e Astirit, mendoj që mund të jetë më mirë se zona e Myslimshyrit, po them, sepse zona e Myslimshyrit është vetëm një rrugë në Kalinshë dhe është më problem për të shkuar atje. Ndërsa zona e Astirit do jetë më në qendër të Tiranës duke parë zhvillimin dhe zgjerimin e Tiranës. Ti e beson vërtet që do jetë në herë Astiri qendra e Tiranës? Jo, nuk e besoj vërtet që do jetë qendra e Tiranës, por logjika të çon në këtë. Pra, nëse të gjitha gjërat do ishin të tillë, edhe pse në Tiranë do ishin. Më pëlqen shumë ky diskutim me ty. Edhe në fakt kam dashur prej kohësh ta bëj një debat me realtorët në këtë vend. Ku është vendi për të ndërtuar shkollën në Astir, se me sa di unë çdo pllomb është bërë pallat? Atëherë, specifikisht unë di dy vende ku janë projektuar për të bërë shkollat, njëri është në zonën e Izberishtit. Jo, në Astir, se mund ta bëjmë në Vlorë. Në zonën e Astirit, atëherë Astiri me dokumenta nuk ekziston. Ka vetëm Izberisht dhe Kashar. Po. Më kupton? Zonën e Kasharit është për jo shumë larg nga këtu ku jemi, është edhe një shkollë ku po projektohet nga klasa e parë deri në të 12-ën. Gjithashtu edhe një kopësht edhe një çep. Tani se sa do bëhet, se kur do bëhet, unë patjetër që nuk mund ta them se si jam kryetar bashkie, por absolutisht jo. Megjithatë, ju keni të bëni me ndërtuesit. Ja, jo, parasysh edhe diçka që nuk e kanë fare problem pushtetarët e sotëm të shpronsojnë nga sot nesër, ëh? Astiri është një nga shembujt. Absolutisht. Jo, jo, po mendoj për 8%. Nëse del nevoja për nëse po mendoj për 8% dhe po mendoj për 20% që paguam ti kur e del atë shtëpinë, dhe mbi të gjitha po mendoj edhe për një 10% ekstra për hapësirat e përbashkëta, të cilat ti i paguan, por nuk të njihen në certifikat pronësie. Pra, të humb një 30.000 euro kështu pa lutvenit që është abrakadabra dhe ikën legët. To janë detaje të vogla të parëndësishme. Nuk janë të parëndësishme, sigurisht, mendoj që patjetër janë këto, por derisa shteti e një me ligj në mënyrë të tillë, e thënë, ne jemi detyruar të shkojmë në bazë këtij ligji apo jo. Jo, shteti s'ta njeh me ligj. Atëherë shteti në kontratën e shit blerjes ti e ke të shkruar metrat e përbashkëta. Dhe metrat e përbashkëta pasaj është diskutim tjetër, që a duhen paguar, si duhen paguar. Sepse, u mendoj që kushdo nga ne, po t'ishtë ndërtuës, që ofte edhe një metrë katërore do ndonë të ashiste, që ofshën ato të përbashkëta. Jo, mendoj që jo. Të ndërtuës, po t'jetë ashtë transparenta sa të arri dhe të logarisim mënyrë eksakte, koston e ndërtimet plus edhe marzhën e fitimit. Me gjitha dhe ka këtu një kleçka ma. Si pas një statistike që nuk kanë qef ndërtuesit të bëhet shumë publike, metri më i shtrend i ndërtuar në njerë në Shqipëri, dhe po flasim për mermer, zona A, maksimumi, maksimumit, nuk e di, do më thënë, edhe në vënd të recepcionit dhe në vënd të administratorit ke striptiste, prap kosto maksimali që ka rritur është 520 euro? Unë nuk mund të konfirmoj këta, nuk jam ndërtuesit. E këpër, ju nuk punoni me ndërtuese. Ne punojmë ndërtuese, por ne na japin shmime ndërtuese. Si jo tregojnë, dhe. Qa pjerë, që e lëbësia. Dhe akord, ishte kjo panorama të jetë qartë dhe trisht ndoshta. Kur do fillojnë shqiptarët, jetojnë në shpi dinjitoze, ose për ty kjo pyetje, për Dorisin dhe perifrazojnë në kur plas flucka, dhe për Erisin dhe jetë pak më ndryshe. Fillojnë me ty të lutëm. Atëherë, shqiptarët do jetojnë në apartamente komode. Komode. Kohën nuk mund ta përcaktoj, po mendoj se shumë shpejt. Edhe në thjesht, të gjithë duhet të përpiqen pak më shumë edhe të jenë pak më stabil në punët e tyre që të kenë mundësinë që të marrin qoftë një kredi dhe të krijojnë disa të ardhura më të mirë. Edhe në mendoj që atë që çfarë shikoj për ditë është në rrugë të mbarë. Do më pranosh i batut? Patjetër. Miqësore? Patjetër. Nëse nuk të ecën me imobiliaret, të sheshi Skënderbej është Partia Socialiste e këtë sigurt. Jo, jo, për këtë më Partinë Socialiste nuk e pranoj për shkak të qeveria do të jo pse si ideologji. Atë shiko, është diçka që unë shikoj në këtë me shumë optimizëm, po futa ankth me gjithë optimizëm. Po mirë, duhet pak optimizëm. Duhet, e vërtetë, duhet. Doris, na jep një përgjigje optimiste kur plas Flucka. Nuk dua t'ju lesh të flini rahat sot, besoj që duke parë zhvillimet dhe analogjinë me krizën e 2007-s, që ndodhi pikërisht për këtë arsye, mendoj që në një periudhë afatshkurtër afatmesme, që do thotë 3 deri në 5 vjet, do kemi shpërthimin e kësaj flutke.
duke pasur parasysh edhe rezultatet e censusit dhe numrin e banorve në Republikën e Shqipërisë, e cila vjen gjithmonë duke ulur. E kuptoj. Eris, komenti fundit nga ty? Nëse mund bëjmë analizë, do të themi që kjo referohet strukturës popullsisë në një vend. Nëse ne piramidën po e lartësojmë përsipër, çka do të thotë që të moshurit po shtojnë për herë më tepër përqindjen dhe aftësitë paguese të moshurit janë të ulta, edhe cilësia e të jetuarit, besoj unë, do jetë në një periudhë afatjat, do jetë kjo që ne kemi. Çka do të thotë që një banesë në kushte të mira do të thotë një standard i lartë jetese, dhe një standard i lartë jetese mundsohet kur politika në një vend ta garantojnë atë gjë. Çka do thotë që ndryshmëria e politikave, mbështetja financiare, edhe pa diskutim qartësia në zhvillim, përfshi dhe ato urban, mjedisor dhe gjithë elementet e tjerë, do të garantonin një hapësirë më të lartë dispozicion për individet. Besoj se këto janë politikat të cilat e shtrin efektin në mbi 10 vjeçar, mbi 20 vjeçar, edhe nëse janë suksesshme. Eris, Doris dhe Alema, faleminderit shumë. Faleminderit. Kam përshtypjen jemi pak më të qartë me këtë banesën e shqiptarëve. Ne do kalojmë në temën tjetër, regjia, apo në publicitet, ma konfirmoni pak. Pa humbur kohë, një përshëndetje për gjithë ata që e mbështesin këtë emision, dhe rikthehemi më njëherë.